Ju jeni mysafir i Xhem Beqiraj. Ktu sot keni ardhur, për çka keni ardhur? Kemi ardhur për me rezervu një pastarëm. Një keni zgjedhë ende? Jemi të zgjedhë, po besoj që zgjedhëm një ose ka disa copa këtu. A ke qenë më herët këtu? Po, çdo vit marrëm mish të Basi Xhem. Se? Se ka kualitet, është mish i mirë. Nga cili vend keni ardhur? Nga? Nga Krusha Madhe. Dhe ka pasur bukur një distancë me kilometra dhe e keni zgjedhur? Po, po pasi që për çdo vit marrim të Basi Xhem, distanca nuk është asgjë. Do të thotë largësia çka është cilësia. E me çka merreni ju në Krushë? Në Krushë të Madhe merrem me kultivimin e lakrës. Dhe tash ka përshitje për lakrët? Tash ka përshitje, janë në shitje lakrat e turshive. Po shkon mirë? Mirë është. Sa sipërfaqe keni? Po i kemi sipërfaqe rreth 4 hektarë. Që i kemi ndane me parcela dhe... A po shitin mirë, a çmimi mirë? Ka su me vitin e kalium, a është me i lartë apo... Viti kalium ka qenë ma i mirë, kurse kjo tani është pak ma i keq kjo vit, si të thajme. Dhe tash laknat i keni edhe mishin, mishë lakna po, dhe... Po, mishë lakna dhe dimit. Do t'ket. A javlen me bujqim u marë, apo nuk javlen? A është biznes, apo... Jeniri... Rinia po ik nga Kosova. Por rinia po ik, ama bojësi kush mjallë si përfaqet noja. Dhe të këtire, për fjet ja vlenë, kurse më pak ju është keni problem. Ju keni tu. Po, kemi disa tok. Smajl, po batin. Kemi qeni këtu edhe kemi pasur një cikën bisedash natyrarët ndryshme ndërkaq për juve viti, ky vit, për çka mbahet manë. Ky viti, u konë viti mirë, u konë vit me bereqet, ka ecë mirë, me bujtësi mirë, mirë ka shku. Rendimentet ka qenë mira? Po, mirë, edhe kua u konë e mirë, ka pas reshe, ka pas mirë u konë. Rendimenti i lartë? Po, mirë. E, a mbahet mandë edhe për diçka tjetër? Po, këtë vit në ka vizitu kryeministri, ministri bujtësies, ne ka unë i përkraje, do të na përkraje në besoj. Dhe nisi Ariç, edhe kanë dorë atje, keni marrë lajmi që keni fitu po, kautin? Po, kena fitu një grant, një depo. Qka prit një vitin 2023? Po, për këtë vit, për vitin 2023, besoj që do të dalmi, do të zgjenjumi pak me shtalë, na përkrat pak edhe shteti, do të munjumi diçka me bua. E ju au ka përkrat shteti? Po, neve na ka përkrat shteti, disa subvencione i ka rritë. Disa dome viteve të kalume i ka kompenzu. Që me thonë, se cila njërë është të shkuma për para. A ke pasur projekte jo programe për do një gant ga Ministria Bujqësis? Jo, projekte kështu nuk kom pasë, nuk mjalli së përfaqe së me thonë shumë. Qësh ka qenë viti 2022 për ju? Ka qenë i mirë apo? Po, viti 2022 ka qenë shumë i mirë se kjo, tjetëre se ka pasur eksport të vendeve tjera. Kena rritur të eksportoni ju perime, do të thoti. Ka pas eksport, kanë ardhe me shliperë, kanë bajtë, në grëpshët mëllë. E s'ka përti nga vitit 2023? Po, nga vitit 2023, presëm që me pasë eksport ma shumë, prej Kosovës në vendet tjera. Edhe dora shtetit ndihet ma shumë? Dora shtetit normal, në shtërijet ma shumë.